Që komisioni shtetërorë, si i thonë ti? Komiteti Teknik i Ekspertëve, kështu i thonë. Komiteti Teknik i Ekspertëve, po. Duhet kishte bë edhe më, duhet kishte bë edhe më shumë për mm-hmm. janë disa zgjisa që janë shumë problematike. Po. Ceremonitë e dasmave që kam shembull që në një dasmë kam qenë dhënë pjesëmarrës që janë infektuar shumë. Po. Dhe janë gjeni shumë tranë. Ceremonitë mërtore. Ato pak të në ceremonitë e dasmëve të mjullë në zëtërisë dhe në përqef, ta marrë i nusën të shekje shpia, pa muzike, pa hengë, se janë dy probleme këto, në zëtë jandi. Mm-hmm. Pra dasmë dhe ceremonitë mërtore... Ne bimë ngushtë, se kur të fëton e tjetëri, mos më shku, bë ato të smerë dhe ne këte, është mm-hmm. problematikë. Mes mardhanjeve miqësore, shoqërore, familjare. Si më thënë, po, mm-hmm. familjare. Edhe, për nërsa për semënit mërtore, njërës do të edukohen dhe vetë, se mund të marrë pjesë pi, si me thani që janë si rehur pi kafe dhe spikave, po shkonë të të bëjnë të respektin, tjenë se samët ngushta, samët sigurta, se janë këto shumë problematike. E i thoni, dasma ceremonit mërtore, një farë mënyre si bomba me sahatë, për koronavirusin. Është të vërtet, unë për pakën për një ceremonit dasmore që kam qenë dasë, ka shumë njerës që ka janë infektuat. Mm-hmm. Janë shumë njerës, edhe me prej kemi, ka të shubat 10 ditë, po që shërë samë si të mendoha manë a manë se nga kapi, ku dhjën. Mm-hmm. Më thëmë drejtë. Është ambienti mbyllur, 300 vetë mërëna, muzikë, ku dhjën që të thëmë. Është problematike. Se ne nuk e kuptojmë, nëse se kuptojmë bëmë shqisë kjo kohë, është problematike, unë do të thamë për vetja shumë problematike. Unë jam vaksinuar për veti, po si të qofë dhe vaksinuar t'i kapë, deri sa gjithë bota po këpërruhët që më sërruhemi,